10 tradita të Shën Valentinit nga e gjithë bota. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Shumë njerëz e shohin ditën e Shën Valentinit si një justifikim për dyqanet e mëdha të kutive për të mbiqmuar gjëra të tilla si lule, çokolata dhe ëmbëlsira. Dhe shumë e shohin ditën e Shën Valentinit si një komercializëm dhe materializëm të pastër. Sidoqoftë, dita e Shën Valentinit festohet ndryshe në të gjithë planetin, dhe kjo list jep 10 shembuj të ndryshëm të traditave të ndryshme në të gjithë botën. Një Brazili. Brazilianët ja lënë gjithçka fatit në ditën e Shën Valentinit. Një nga traditat e tyre është të vendosin emrat e të gjitha simpative të tyre në një kapel, dhe pastaj të zgjedhin një. Ai ose ajo që ata zgjedhin, është personi me të cilin janë të destinuar të jenë së bashku. 2. Filipinet. Në Filipine, mijëra çifte mblidhen në ditën e Shën Valentinit për të bërë dasma masive. 3. Letonia. Në Letoni, pasi u ndan nga Bashkimi Sovjetik, ata filluan të festojnë ditën e Shën Valentinit duke vendosur afishe për njerëzit që duan. 4. Ghana. Ghana ka emëruar 14 shkurtin në atë që duhet të quhet vërtet kudo, dita kombëtare e çokoladës. Ata festojnë kokër kakao, e cila është një nga eksportet e tyre më të mëdha. Lexo gjithashtu, 10 gjërat që duhet të dini për puthjet. 5. Malajzia. Malajzia feston dashurinë ndryshe nga pjesa tjetër e botës. Në ditën e 7 të muajit të 7 në kalendarin hënor, gratë do të shkruajnë numrin e tyre të telefonit në një portokall dhe do ta hedhin në lumin më të afërt. Shpresa e tyre është që shpirti i tyre binjak do ta gjejë dhe do t'i thërrasë. 6. Danimarka dhe Norvegjia. Danimarka dhe Norvegjia festojnë ditën e Shën Valentinit me një lojë zbavitse me men. Burrat do të shkruajnë letra simpative të tyre në mënyrë anonime. Ato do të nënshkruajnë atë me pika, një pikë për se cilën shkronjë të emrit të tyre. Nëse vajza mendon sakt se kush është burri, burri u jep atyre një vezë të pashkëve. Nëse vajza nuk e mendon sakt, ajo i detyrohet një vezë. 7. Izraeli. Izraeli nuk e feston saktësisht ditën e Shën Valentinit. Në vend të kësaj ata festojnë Tu B'Av, e cila është një fest e lashtë hebreje që në thelb është një fest mblesërie. Kremtohet gjithashtu në korrik ose gusht, jo në shkurt. 8. Korea e Jugut. Në Korenë e Jugut, ata e marrin dashurinë me të vërtetë seriozisht. Ata jo vetëm që festojnë ditën e Shën Valentinit në 14 shkurt, por ata u japin dhurata të dashurve të tyre në 14 të çdo muaji. 9. Italia. Në Itali, njerëzit në të vërtetë vizitojnë kafkën e Shën Valentinit në ditën e Shën Valentinit. Kafka është embulluar me lule, kështu që duket bukur, dhe është një trajtim i shkëlqyeshëm historik. 10. Uelsi. Në Uels, tradita e tyre e ditës së Shën Valentinit është t'i japin personit që doni një lugë.